Thënë të gjitha këto, një realitet shumë i njohur për qytetarët e Kosovës, për politikën e Kosovës, për dhe për aleatët e Kosovës. A nuk do të ishte më mirë që të dëgjohej këshilla aleatëve, aleatit më të madh të Kosovës, Shteteve të Bashkuara, që të shtyhej ky afat dhe ne të kishim Kosova në këtë rast kishte mbështetjen edhe të Shteteve të Bashkuara në aksionin e saj, se duket sikur pati një ftohje të mbështetjes së Shteteve të Bashkuara në këtë aksion të Kosovës. Un lirish mund t'ju them se kemi i vetëm kontakte bashkëpunim, gati se të përditshëm këto fusha me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me vendet e BE-s, a nuk bëhet fjalë për kurfar ftofje. Unë po ju them se veprimet e Serbisë nuk mvaren nga veprimet e institucioneve të Republikës Kosovës. Serbia edhe ashtu është destruktive. Serbia në vazhdimësi mundohet që të minoj vetë shtetin e Kosovës, ekzistencën e Kosovës. Prandaj ata flasin për kthim në Kosovë e nuk flasin për zhvillim të marrëdhënieve të mira me Kosovën, po edhe me gjithë fqinjtë e tyre. Ne jemi të bindur se e vetmja mënyrë që Serbia të ndrojë është duke i bërë presionet e nevojshme dhe normalisht duke inkurajuar shoqërinë sërbe që edhe ajo për brenda të distancohet nga qëndrimet e shtetit.